Nëse unë i maj do tesha, edhe që ato tesha i maj 3 dit, 4 dit, edhe 2 herë gjiron qytet, ja dho dikujnë, apo dënë. Atër unë e jap, duke njës pe konve, i jap që rapat ku në bëhem pala. Për me marë, kam arak mi marë vetëm dhuratat edhe sidomos çokoladat e Zvicrës kur i qeli me ato 50 frangat e kuqe. Si a kum lyp 35 euro për të ato me ndrejq. 50? Ja kum lyp 50 se 55 besa se edhe takti me shkëllat. Përshëndetje. Si e? Përshëndetje. Jemi vre emisionin 05, pyta që kam për sa dësht. Më shumë jep apo merë? Ua, jap, më shumë jap. Cilin aspekt? Pyta është për në gjithë aspektet, po të e tregana. Atër unë jap duke njës pe konve, jap që rapat ku në bëhem pala, jap shumë gjona, kështu që për me marë, kam arak mi marë vetëm dhuratat edhe sidomos çokoladat e Zvicrës kur i qeli me ato 50 frangat e kuqe. Apo na tregon dhurata e fundit kur e ke marrë cila është? Dhurata e fundit e ku marrë dje, është një parfum edhe 50 franga. Prej kujt? Prej një shoku të Zvicrës, i cili ka ardhur dhe tash jam të shku me pi kafe me ta. Okej, po të vonojmë edhe pak, na është ta sprish fun. Kështë, dhurata the që ki qef me marrë, po so jep dhurata te? Unë e jep dhurata, po shumë pak. A, se dy qysh jam shumë ma dorë shtërëngum dhurata se dy qysh. E dy qysh kam e rak me dhonë dhurat, nëse i thujna dhurat. Dhurat i tham, nëse unë i maj do tesha, edhe që ato tesha i maj 3 dit, 4 dit, edhe 2 herë gjiron qytet, ja dho dikujna, apo dënë. Edhe kështu që kjo është dhurat. A për mi ble dikujna, për post familjes që ju ble, jash zakonisht shumë, është e pa mosh me dikuj tjetër mi dhonë dhurat. Do me thonë, nuk je person që ki qef me dhonë shumë dhurata, po ma shumë. A për me marë, po, e kam, ju për emisionin 05 për bëjt qëta publike, e kam një dollap edhe në shpi, edhe e kam të mosh pëllot me dhurata, edhe ato shësa herë që e qeli, edhe më kujtu të e që kje dhurata kom vijetina, edhe shumë interesant, është se me marë dhurata ja zakanishë shumë mirë. Po edhe me dhonë, sam që zdo, ama është problemi që ma shumë kam arak me marë. Okej, okay. Apo nga të regon nëse të pësë për shambull për vlera, cila ka qenë në bosë vlerës me vlerë matë madhe, që e ke morë, ma ndëj edhe që e ke dhonë? Që e kom dhonë unë, vlera me e madhe është 3.000 euro. 3.000 euro, që ka qenë ajo? është një ari, është për nonën, edhe është shumë e mirë, edhe jap dhurata, edhe zakonisht edhe për nusën, se edhe për atë, do më thënë atë dyja si ndaj, a për me marë dhurat që u konë me e shtrejta, u konë 500 euro. 500 euro. Po. Qka ka qenë kjo? 500 euro ka qenë një telefon, edhe ato u konë pak si me defekt, po e kom drejt. Dikush do me thonë ty të ka thonë po të bëj një dhurat, po. E ke morë, vlera ka qenë 500 euro? Jo, unë e kam lyb një dhurat, i kom thonë, po më ka thonë që apëtë më të pru, i kom thonë bëma një telefon, edhe më ka thonë... Ka shku të ka vli prisht. Edhe kur më ka pru telefonin, së konë i prisht telefoni, po u konë me defekt, u konë me defekt, se jo, së moshke, edhe 35 euro më ndrejt. Allah, i le kalëzëm, drejt. Aja lype edhe që atë 35 euro, mi thonë, ej, telefoni ma prune, po. Jo, që shau kom puna, si a kom lype 35 euro për ato më ndrejt. 50? Ja kom lype 50, se 55 besa se edhe takti me shkullat. Kështu që e fitova, e nxera dhe në fond... Në të plus në të në onë. Më ka, po, edhe vërtet është edhe seriosisht edhe gjitha herë që tam ka me marrë një dhurat, shëshnia që më thirin, se unë kam shëshni shumë edhe për imen, që më thonë kushtrim, i na të ardhë, jam të ardhë që sot, i kam shkru një shokit, prej që taj të kalzaj t'i shka, që bash... A për në kalzaj në i mesajë? Ja, të regoj një mesajë edhe është shumë i mirë, edhe është shumë interesant. Është bitim jashari, është një shok, edhe i kam thonë jetu ardhë në Kosovë, a jetu ardha, mos hajde pa dhurat. Ha ha, jo. Jo kesh 2-3 dit, e në ti prapë. Oke, do me thonë, o konë ai 2-3 dit. Në që ka dhire, se ka di që te? Jo, jo, o konë 2-3 dit, dikon jashtë, edhe tash është të këthy, edhe
më ka pru edhe një dorat se otovarë, po, po, po. Ok, në regull. Po mi e ka qënë... Hajde, po edhe më po që të marrë doratën, po... Na, jërë tjetër. Ajo është shumë interesant që si u le. Ok, në regull, pa ndjeri shumë. Kalu që i mira, hajde shihemi.